Pas më shumë se 20 orësh, forcat të shërbimit zjarfikës arritën të vënë nën kontroll flakët që përfshin sipërfaqe të mëdha në fushën e Maliqit. Nga zjarri u dogjën më shumë se 100 hektar kasht gruri si dhe bimësi. Me ndërhyrjen e mjeteve shtesë u bë mundur që në orët e para të mëngjesit të kësaj të hënë të izolohen vatrat e zjarrit. Ndërkohë, situata mbetet e vështirë për fermerët e fshatit Sheqeras, ku janë ndjekur shumë parcela me jonç dhe me drur frutor.